Deklarata të zyrtarëve të shtetit se grupi nga Serbia po shërbiten në kazermat serbe për të hyrë në Kosovë i ka konfirmuar dhe ministri i punëve të brendshme Gjelal Sfesla. Ai për televizionin Syri ka thënë se kanë të dhëna se ka trajnime të grupeve serbe të cilët mund të janë duke u përgatitur për ndonjë sulm në Kosovë. Ne kemi të dhëna inteligjente nga shumë kanale, qoftë tonat, qoftë edhe të partnerëve tonë, se janë disa qindra persona të cilët në vazhdimësi trajnohen qoftë në bazat zyrtare të policisë dhe ushtrisë serbisë, qoftë në përlokacione private përreth kufirit me Kosovën, përderisa do të ketë një qeverisje dhe një mendësi si të prezidentit Vučić, i cili ka qenë ministri i propagandës në qeverinë e Miloševićit, pa tjetër se rreziku vazhdon të jetë ekzistenca e një lloj sulmi është evidente. Sfesla ka thënë se policia Kosovës ka kapacitete për të mbrojtur dhe është e përgatitur për çfarëdo lloj sulmi nga grupet fashiste serbe. Policia Kosovës, institucionet e sigurisë të Kosovës, përfshi dhe Agjencinë e Kosovës për inteligjencë, janë jashtëzakonisht efikas në parandalimin e çfarëdo lloj befasie nga ana e Serbisë. Ne me kapacitetet tona shtetërore po punojmë që çfarëdo lloj aspirate fashiste serbisë të mbetet vetëm dëshirë tyre e mostari që të realizohet. Ministri i Brendshëm tha se është bërë punë e madhe për stabilitetin dhe për vendosjen e ligjit në katër komunat në veri të Kosovës. Në katër komunat e veriu tashmë kemi një situatë shumë më të mirë se sa që kemi pas më herët, edhe vetë fakti se qytetarët cilës do komunë tjetër po ndihen të lirë të vizitojnë atë pjesë edhe të lahen në liçenin e Ujmanit është një dëshmi shtesë. Unë them se në vende normale kjo nuk do të ishte asgjë jashtëzakonshme, prandaj edhe të gjitha institucionet e Kosovës po punojnë në normalizimin e asaj pjesës së Kosovës, ku të gjithë qytetarët pa kurfar dallimi do të mund të jetojnë, shijojnë edhe prosperojnë në zonë. Edhe kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glau Konjuca, sot në një takim me kryetarin e Këshillit të Zvicrës, Erik Nussbaumer, ka thënë se Serbia mund të përsërit një sulm më të madh se sa ai në Banjsk.